Gjatë prezantimit të kandidatit Qërim Ismaile në Mallakasë, kryeministri Rama gjatë fjalës së tij, tha se kandidatët e Partisë Socialiste janë shalqim me provë, dhe se nuk ka kalme të fortë se Partia Socialiste për të çuar vendin para. Janë kandidat që janë shalqim me provë. Ky është shalqim me provë. Tani, edhe Kastraveci i mirë është për sallat, po shalqis bëhet. Apo jo? Edhe kumbulli i mirë është për të bërë byrek, po shalqis bëhet. Kështu që Qërimi është shalqim me provë. Përveç se premtimit për ujë se 4 orë, kryeministri u bëri thirrje qytetarëve të Mallakasës të votojnë Partinë Socialiste, dhe se në këtë mënyrë mund të godasin zorën qore, referuar Berishës dhe Metës. Dhe historia tani më 30 vjeçare duhet na i ketë mësuar disa gjëra. Sa herë atyre u është dhënë mundësia të marrin dorë fatet e vendit, fatet e një bashkie, fatet e një komune, fatet e një fshati, gjithmonë vendi, bashkia, komuna, fshati kanë bërë mbrapa. Gjithmonë. Kreu Partisë së Lirisë Ilir Meta këtë të marrë nga Elbasani në prezantimin e kandidatit Bashkëfitojmë Luciano Boçi. U shpreh se 14 maj do të bëjë një ndarje me thik mes korrupsionit absolut dhe transparencës e llogaridhënies absolute. Midis korrupsionit absolut, që erdhi si rezultati një monizmi absolut, që i forceve në politike kontrollon të gjithë bashkitë, gjithat këshillë bashkake, dhe një transparencë absolute, dhe një llogaridhënie absolute, që do t'i kthej bashkit, kryetarët e bashkive dhe këshillat të bashkiak vetëm në funksion të qytetarëve. Sipas Metës, kandidatët e opozitës nuk kanë rival, dhe si i vetmi që u del përballë është një gogol që kërcen dhe shpik gjëra nga frika që ka nga zgjedhjet. Kandidatët tan pikërisht me këtë komunikim të përditshëm për qytetarin dhe me këtë fokus të tyre të përditshëm për të zgjidhur dhe lehtësuar këto halle, jo vetëm janë fitues dhe udhëheqin bindshëm të garë, por për fat keq nuk kanë kandidat rival. Ndaj i vetmi që u del është një gogol që njëherë kërcen, njëherë ku diu në shpik postra sipas atyre overdozave që kalon. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha të martën se Rusia po tenton të fshi historinë dhe kulturën e Ukrainës, pas një sulmi ajror në një muze ku u vra një punëtor dhe u plagos në 10 të tjerë. Zelensky tha se një sulm ajror rus goditi muzeun e historisë në Kupinask, qytet që gjendet pranë vijës së frontit në verilindje të Ukrainës. Ka ende persona që janë në rënoja, tha Zelensky përmes një postimi në Telegram. Ai postoi edhe një video ku shihen persona me uniformë ushtarake, duke kërkuar për të mbijetuar në rënojat e muzeut, pjesërisht të shkatruar. Rusia po vret Ukrainasit me metodat absolute barbare, tha Zelensky. Lideri i Ukrainës akuzoi Moskën se po bën gjithçka për të shkatruar tërësisht, për të shkatruar historinë, kulturën dhe njerëzit. Shtatorin e vitit të kaluar, forcat e Ukrainës e rimorën kontrollin e Kupinaskut, një qendër e rëndësishme e kurudhore në verilindjet e Ukrainës. Në fillim të marsit të këtij viti, autoritetet ukrainase urdhëruan banorët e këtij qyteti që të evakuoheshin, pas rritjes së frikës se Rusia mund të tentojë sërish të marrë kontrollin e Kupinaskut. Bashkimi Evropian ka reaguar lidhur me zgjedhjet në 4 komunat veriore në Kosovë. Unioni ka vlerësuar se zgjedhjet kanë qenë në përputhje me kornizën ligjore të Kosovës, por megjithatë kanë shprehur shqetësim pasi pjesëmarrja e votuesve ishte mjaft e vogël. Gjithashtu në këtë reagim, Bashkimi Evropian ka bërë thirrje që asociacioni i komunave me shumicë serbe të finalizohet sa më shpejt që të jetë mundur. Këto zgjedhje nuk ofrojnë zgjidhje politike afatgjatë për këto komuna. Kjo mund të ndodhë vetëm përmes kthimit të përhershëm të serbëve të Kosovës në institucione, dhe që Prishtina zyrtare ta mundësoj këtë kthim. Puna për themelimin e asociacionit bashkësisë së komunave me shumicë serbe duhet finalizohet sa më shpejt që të jetë mundur, specifikohet në reagimin e BE-s. Komiteti i Ministrave i Këshillit Evropës ka votuar mbi 2/3 e votave të shteteve anëtare pro procedimit të aplikimit të Kosovës në Asamblenë Parlamentare Këshillit Evropës. Për këtë ka reaguar kryeministra serbe Ana Brnabić duke kontestuar demokracinë evropiane. Tani e kuptova, ndoshta ka demokraci dhe sundim të ligjit në botën virtuale në Kosovë, dhe kjo është ajo që u pëlqen njerëzve, Viola von Kramon dhe organizatave të tilla, ka shkruar kryeministra serbe në Twitter.
Dušan Janjić, themelues i forumit për marrëdhëniet etnike në Beograd, ka folur rreth zgjedhjeve të së dielës në veri të Kosovës. Sipas mediave në gjuhën serbe, Janjić ka thënë se kur është fjala për Kosovën, nuk kanë zgjidhje tjetër vese të vazhdojnë, gjerësisht të tentojnë të vendosin administratën e kryetarëve të rinj, gjë që sipas tij do të jetë jashtëzakonisht e vështirë, sepse administrata nuk është vetëm një person. Dhe nuk ka dyshim se vakumi institucional do të thellohet, edhe pse Albin Kurti sapo i organizoi zgjedhjet që gjëja të mos ketë vakum institucional, vlerësoi Janjić. Ai gjithashtu ka thënë se në veri të Kosovës nuk ka fitues të zgjedhjeve, sepse tani po fillon një fazë e re e kushtëzimit të vazhdimit të dialogut dhe tensioneve. Sipas Janjić, e gjitha kjo po shkon në favor të Putinit. Mund të them vetëm në mënyrë cinike se deklaratat e BE-s në këtë moment e kanë ndihmuar Rusin aq shumë sa Putini është shumë i kënaqur sepse i kanë hapur një front të mundshëm, së pari për diskreditimin ndërkombëtar të perëndimit si jo demokratik dhe së dyti si një mundësi efektive për të ndërhyrë në këtë situatë, ka thënë ndër të tjera Janjić. Drejtori i tashtuquajturës zyrë për Kosovën, Petar Petković, ka degraduar me gjuhën e tij destruktive në raport me Kosovën. Teksa komentonte zgjedhjet në veriun e Kosovës, Petković ka deklaruar për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti se donte t'i detyronte serbët të votonin në kontejner. Por serbët e dërguan Kurti në kontejner, është shfrenuar Petković. Sipas tij, tashmë komunat veriore me shumicë serbe do të qeverisen nga shqiptarët. Zgjedhjet treguan realitetin e ri që po shfaqet dhe se serbët kanë theksuar se nuk do të ketë normalizim të marrëdhënieve dhe progres derisa të formohet asociacioni komunave me shumicë serbe, ka thënë Petković. Ministri i Punëve të Jashtme Donika Gërvalla e ka konsideruar hapësirik vendimin e Komitetit Ministror të Këshillit të Evropës për të proceduar me aplikimin e Kosovës në Asamblen Parlamentare. Ajo tha se vendimi mund të jetë ndoshta hapi më i rëndësishëm pas shpalljes së pavarësisë. Gërvalla gjithashtu falenderoi veçanërisht Shtetet e Bashkuara dhe tha se përsëri dëshmuan të jenë aleati më i rëndësishëm i Republikës së Kosovës. Dje Komiteti Ministror i Këshillit të Evropës, i cili përfaqëson 46 shtete anëtare në një mbledhje të jashtëzakonshme, me më shumë se 2/3 e votave mori vendim që t'ia përcjellë Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës kërkesën për antarësim të Republikës së Kosovës. Për këtë të fundit me vendim përmbyllet një etapë rëndësishme drejt antarësimit të plot në këtë organizëm. Pas kësaj, Asambleja Parlamentare do të diskutojë dhe votojë në një takim të radhës për një raport të cilin do ta përgatisë vetë. Raporti mund të shqyrtohet në qershor ose tetor. Marrëveshja bazë për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë e iniciuar fillimisht si nisë franko-gjermane është akt turpërimi për Serbinë, ka thënë presidenti serb Boris Tadić. Në një intervistë për Fonet ku pati shumë shka për të thënë për marrëveshjen nga perspektiva e tij. Marrëveshja në tërësinë e saj ai e sheh si të hartuar nga realiteti i ri imponuar perëndimor që një pavarësinë e shtetit Kosovës. Serbisë me këtë marrëveshje kërkohet të qëndrojë heshtur që Kosova të bëhet krejtësisht e pavarur, pa njëje formale të Beogradit, ka thënë Tadić. Duke folur për asociacionin me komunave të banuara me shumicë serbe, të cilën presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić trumbeton si arritjen më të madhe të tij, Tadić tha se një gjë e tillë nuk do të jetë çatia institucionale ku serbët do të mund të jetojnë sovranisht, sepse shqiptarët nuk bëjnë një kompromis të këtill. Në dijen se marrëveshja ishte merr ose lëre dhe se palët nuk kanë pasur shans të refuzojnë atë, Tadić deklaroi se vetiu do të kishte kërkuar ndryshime në të, një siç kërkonte edhe Vučić në fillim. Por ato komente ja hën grimacja, shtoi ish presidenti serb. Tani Vučić ka vetëm një mundësi të afrojë opinionin publik me atë se sa shumë është arritur në favor të Serbisë, duke marrë një blueprint ose dizajn bazik për asociacionin e komunave serbe, të cilës do t'i jepin disa pushtet ekzekutive, por jo të atilla që do të sigurojnë mbijetesën afatgjate mbi popullin serb në Kosovë, ka thënë Boris Tadić. Serbia po humbet shumë më shumë kurse Vučić po bëhet gjithnjë më i fort, deklaroi ish presidenti serb Boris Tadić. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë Ivica Dačić tha se vendimi për fillimin e procedurës për shqyrtimin e kërkesës për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, nga 46 antar 33 mbështetën, 7 ishin kundër, 5 abstenim dhe një vend nuk mori pjesë në votim. Dačić vlerësoi se vendimi ishte i pritshëm, e se do të dëmtojë dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, dhe se kjo është një ditë që Këshilli i Evropës do të turpërohet. Ai ka deklaruar se delegacioni i Serbisë i cili votoi kundër, pas votimit është larguar nga salla sepse nuk ka dashur të vazhdojë të marrë pjesë, por ka deklaruar se Serbia nuk është larguar nga organizata. Kjo ditë me rastin e atij vendimi sigurisht që përfaqëson muzgën e statusit të Këshillit të Evropës, sepse për herë të parë kërkesa e diçkaje që nuk është tet,
dhe që nuk njihet nga OKB-ja dhe për një territor që është nuk po konsiderohet si një antar i OKB-s ta Dacic. Ai falendori të gjithë ata që ishin kundër dhe tregoi se janë miqtan tradicional dhe deklaroi se në radhë të parë kishte në mendje Kiprin, Spanjën, Rumaninë, Azerbajxhanin dhe Gjorgjin dhe në veçanti falendori Hungarinë e cila njohë pavarësinë e Kosovës ndërsa sot ajo votoi kundër. Ish-ministri i jashtëm i Kosovës Petri Selimi ka kushtuar vëmendje të veçantë konferencës për shtyp të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, ku identifikoi një sër deklarime shërmisore dhe kërcënuese ndaj Kosovës. Selimi dha disa fragmente të kësaj gjuhë agresive të presidentit serb. Bazuar në fjalët e Vučić, mendoj se marrëveshja e Orit ka vdekur. Kurrë s'kan pranuar asnjë marrëveshje, thjesht kan pranuar një koncept dhe gatishmërinë për të zbatuar marrëveshjet deri në një kofi të caktuar, përktheu Petri Selimi fjalët e Vučić. Sipas tij, Vučić gjithashtu tradhtoi haptazi marrëveshjen e Orit teksa ka deklaruar: "Do të votojmë kundër të ashtu quajtur Kosovë në Këshillin e Evropës. Mos na mashtroni dhe gënjeni më." Ky është mesazhi i vetëm ndaj atyre që na vijnë nga bota dhe Evropa. Sipas Selimit, Vučić ka vazhduar gjithashtu edhe me kërcënime teksa edhe citoi disa nga deklarimet e tij. "Kam frikë nga një krizë më e thellë vitin tjetër, faji është i atyre që kurrë s'deshën ta dëgjojnë Beogradin. Mos provoni të na mashtroni. Mjaft më me mashtrime ndaj serbëve dhe serbisë dhe na dëgjoni çfarë po ju themi." Në të kundër do të bëhet edhe më vështirë për të gjithë ne, ka deklaruar Vučić duke u shprehur. Asnjë okupim nuk ka përfunduar asnjëherë mirë, një deklaratë të paktën në duke si një thirrje për luftë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se gjatë zgjedhjeve të jashtëzakonshme lokale të mbajtura më 23 prill në katër komunat në veri të Kosovës kanë ndodhur ndryshime tektonike. Populli serb tregoi se kërkon një qasje krejtësisht të ndryshme, para së gjithash nga bashkësia ndërkombëtare dhe para së gjithash po i referohen fuqive perëndimore, tha presidenti serb. Ai tha po ashtu se zgjedhjet paraqesin dështim të regjimit kryeministrit Kosovës Albin Kurti. Zgjedhjet ishin dështimi Kurtit dhe i Quintit, deklaroi Vučić, duke ju referuar grupit të shteteve ku bëjnë pjesë Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe, Gjermania, Franca dhe Italia. Dhe serbet theksuan dhe nënvizuan se nuk ka normalizim të marrëdhënieve pa formimin asociacionit të komunave, të banuara me shumicë prej tyre, ka thënë drejtori ashtu quajtur zyre për Kosovën Petar Petković. Duke folur në televizion publik serb rreth zgjedhjeve në katër komunat veriore të Kosovës, të cilat i quajti me karakter antidemokratik, fakti se vetëm 13 serb dolën në vend votime, që kontinjerët qenë të zbrazët, që kutitë e votimit ishin të zbrazëta, tregon më së miri se kjo është disfat dhe disfat për kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin. Komunitetin ndërkombëtar si dhe ishtë themeli unitetit serb, ku treguan përgjithshmëri të plot dhe Elan Albin Kurti ta bëjnë punën e ti të piset, ka thënë Petar Petković. A i pati gjithashtu kritika të mëdha dhe nda një pjeset e komunitetin ndërkombëtar për kasis Shëban që njojnë rezultatin zgjedhor me 1.500 votues. Përveç kësaj a i pretendon se jo vetëm serbet bëjoktuan këtë zgjedhje, por dhe një pjeset votues dhe shqiptar. Ku shini rezultatet, do ta shini se po i krahasoni në vitin 2021, votuan më pak se rreth 500 shqiptarë, që do të thotë se jo vetëm serbët bojkotuan zgjedhjet, por edhe shqiptarët. Fakti që lista serbe nuk mori pjesë në këto zgjedhje dhe thirrjet e kësaj partie për bojkot, bën që serbët e Veriut të mos i përgjigjen pothuajse fare këtij procesi zgjedhor. Madje njëri nga liderët e këtij subjekti politik, por me të kaluar shumë të dyshimt Milan Rajdočić, tha në një deklaratë me ton kërcënues, ai tha se populli serb nuk do ta lejojë në asnjë mënyrë të udhëhiqen nga shqiptarët. Deklarata të ngjashme me reagime të ashpra kundër zgjedhjeve që Kosova organizoi në veri ka pasur shumë gjatë ditës së djeshme. Ambasadori i Francës në Kosovë, Olivier Guerot, përmes një shkrimi në rrjetet sociale ka theksuar se këto zgjedhje nuk kontribuojnë në zgjidhje politike, kjo për faktin e pjesëmarrjes së uleve të qytetarëve. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se në veri të Kosovës u zhvillua një kryengritje politike paqësore e popullit serb, i cili nuk do të tolerojë të zgjedhje të imponuar ekskluzivisht mizorinë, keqtrajtimin dhe pushkatimin. Vetëm për të marrë lëvdata nga Bruxelli apo Washingtoni. Kam frikë se shumë nuk e kanë kuptuar, fatkeqësisht kam frikë se disa nuk kanë kuptuar asgjë, tha Vučić në konferencën për shtyp. Ajo që ndodhi atje është shumë më tepër se dështimi i Kurtit. Populli serb tregoi se po kërkon një qasje krejtësisht të ndryshme, para së gjithash nga bashkësia ndërkombëtare. E kanë fjalën për fuqitë perëndimore. Ata kërkojnë respekt më të madh dhe dialog të vërtet. Jo imponim të zgjedhjes teksoj Vučić. Marrim letrat e imponuara që janë gjithmonë në favor të Prishtinës dhe kur u themi se diçka po ndodh në Kosovë, ata thonë se është marrëzi e Vučićit, u shpreh presidenti serb. Rada Trajković, këshilltarja e ministrit për komunitet dhe kthim Rashić, ka treguar se pse i kërkuari nga policia e Kosovës Milan Radojić ka bërë thirrje për të bojkotuar zgjedhjet lokale në komunat veriore. Përmes një reagimi në Twitter të hënën, Trajković ka thënë se me këtë është forcuar argumenti se serbët të detyruan të mos dilin në votime. Jo rastësisht ka qenë Radojić ai që ka bërë thirrje për bojkotimin e zgjedhjeve në emër të listës serbe.
Kjo është bërë qëllimisht për të forcuar argumentin se serbët janë detyruar të bojkotonin prej personit militantëve vendas. Arsyet legjitime të bojkotit ulën e hije dhe motivet e sinqerta të serbëve. Vendas u shfaqën edhe një herë ka thënë ajo. Trajkovic ka thënë po ashtu se edhe Kosova ka bërë mirë që nuk i ka organizuar zgjedhjet në përshkolla. Dhe në detin e historisë, institucionet e Kosovës duhet të njihen. Korreksia në organizimin e zgjedhjeve, kontenjerët e votimit mund të mos jenë estetikisht të këndshëm, por parandaluan konfliktet. Prishtina vendosi me të drejtë të mos provokojë duke hyrë në shkolla, të cilat janë gjithashtu simboli i identitetit kulturor të komunitetit serb, ka thënë këshilltarja serbe. Por ajo ka paralajmëruar se kryetarët të komunave do të përballen me presion të madh. Kryetarët e rinj do të jenë në presion të madh mes komuniteteve që do të jenë profesional në punën e tyre dhe të vazhdojnë punën për decentralizimin dhe formimin e asociacionit. Ata nuk do të mund të bojkotojnë proceset apo të marrin vendime drastike dhe kjo mjafton për momentin, ka thënë Trajković, e cila gjithashtu ka shtuar se bojkoti i listës serbe nuk do të ketë efekt, për shkak se kanë marrë pjesë në 7 palëzgjedhje. Pse gjatë gjithë kësaj kohe lista serbe nuk e zgjidh problemet, por vetëm promovon forcimin e pavarësisë së brendshme të Kosovës. Është qartë se ato procese nuk ishin problem për ta. Por kurti ishte problemi i tyre, ka thënë ajo. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se gjatë zgjedhjeve të jashtëzakonshme lokale të mbajtura më 23 prill në 4 komunat në veri të Kosovës kanë ndodhur ndryshime tektonike. Populli serb tregoi se kërkon një qasje krejtësisht të ndryshme, para së gjithash nga bashkësia ndërkombëtare dhe para së gjithash po i referohen fuqive perëndimore, tha presidenti serb. A i tha po ashtu se zgjedhjet paraqesin dështim të regjimit kryeministrit Kosovës Albin Kurti. Zgjedhjet ishin dështimi Kurtit dhe i Quintit, deklaroi Vučić, duke ju referuar grupit të shteteve ku bëjnë pjesë Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe, Gjermania, Franca dhe Italia. Kryeministri Kosovës Albin Kurti deklaroi se është i gatshëm për takimin me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Bruxelles më 2 maj. Ai nënvizoi nevojën që marrveshja bazë me Serbinë, por edhe aneksi zbatimit të zbatohen pa vonesa dhe plotësisht. Gjithmonë jam gati për takimet e nivelit të lartë, të cilat organizohen me lehtësi apo ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Takimi radhës do të mbahet në Bruxelles si zakonisht. Me çast duhet të diskutohet se si edhe marrveshja e Bruxellit edhe aneksi zbatimit nga Ori, që është pjesë integrale, do të zbatohen pa vonesa dhe në plotni, tha kryeministri. Duke folur për zgjedhjet në 4 komunat veriore, Kurti tha se fushata e egër e shantazhit dhe kërcënimi të Beogradit ndikojnë në daljen e ulët të votimeve të qytetarëve në veri. Megjithatë, Kurti u uroi fitoret kandidatëve për kryetar të komunave veriore, teksa edhe tha se e pret konsolidimin e shpejtë të institucioneve komunale atje. Emisari Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak ka thënë se në takimin e 2 maj do të shqyrtohet edhe çështja e formimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Me çast ju ka kërkuar palëve që të shkojnë në Bruksel të përgatitur. Komiteti Ministror i Këshillit të Evropës dje ka marrë vendim që t'ia përcjellë Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës kërkesën për anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Këtë lajm analisti amerikan dhe ligjëruesi në Universitetin John Hopkins, Eduard Joseph, e ka komentuar duke thënë se vota për anëtarësimin e Kosovës i afron serbët drejtë të asociacionit të shumë kërkuar. Votimi i Këshillit të Evropës nxit perspektivat për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Implementimi i tij do të bëjë të pashmangshëm anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, duke u dhënë serve qasjen në gjykatën evropiane për të drejtat e njeriut, kurse liberalizimi i vizave më në fund do të mundësoj serbe lëvizje të lirë në BE, ka shkruar Joseph në Twitter. Ai gjithashtu ka kritikuar presidentin serb Aleksandar Vučić dhe diplomacinë serbe për përpjekjet e pandalura që të pengojnë antarësimin e Kosovës në këtë organizatë evropiane. Beogradi do duhet ta festojë votën pronë në Këshillin e Evropës dhe liberalizimin e vizave në vend që të sabotojë zgjedhjet në veri të Kosovës. Në fund të fundit, serbët e Kosovës janë përfituesit më të mëdhenj, ka vlerësuar profesori amerikan. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Beograd, Christopher Hill, tha se dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të marrë një vrull të ri. Jam i kënaqur që ata po planifikojnë të takohen më 2 maj. Është e qartë se tani është koha për të formuar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Shpresoj që do të pasojë përparimi i plotë dhe i qëndrueshëm në dialog, tha Hill në një deklaratë për mediat pas takimit të Odës ekonomike amerikane në Serbi. Ai shtoi se prej që çështja e asociacionit të jetë në agjendën e takimit të arshëm të përfaqësuesve të Serbisë dhe Kosovës në Bruxelles. Ka arsye për këtë, së pari populli serb duhet të kuptojë se duhet të zbatohet marrëveshje ndërkombëtare, që i kanë arritur njerëz serioz në bashkësinë ndërkombëtare. Arsyeja e dytë është se komuniteti serb në Kosovë duhet të kuptojë më mirë se cila është ardhmja e tyre dhe sigurisht që ta kuptojë asociacionin, shpjegoi Hill. Në pyetjen e gazetarëve nëse SBA-ja është e kënaqur me hapat e ndërmarrë nga qeveria e Kosovës për themelimin e asociacionit, Hill tha se më shumë për këtë do të dihet kur asociacioni i komunave të jetë në agjendën e dialogut. E përsëris, kjo është një temë që vazhdon për 10 vjetësh dhe duhet të trajtohet dhe zbatohet, tha Hill.
Marrëveshja për themelimin e asociacionit është arritur më 2013 në kuadrin e dialogut të Brukselit. Dy vite më vonë Kosova dhe Serbia u pajtuan për marrëveshjen e lidhur me parimin mbi të cilat do të formohej ky asociacion. Shqipëria ka gati një të katërtën e vendit që jeton në varfëri, por njëkohësisht ka mbulim shumë të dobët me asistencë sociale të kësaj shtrese. Të dhënat krahasuese të Bankës Botërore tregojnë se pagesa e asistencës sociale në Shqipëri mbulon vetëm 20% të popullsisë që jeton në varfëri. Ndër 25 vendet e Europës dhe Azisë Qendrore që u morën në krahasim, Shqipëria bashkë me Bielorusinë, Maqedoninë e Veriut dhe Tadxhikistanin kishin mbulim më të dobët të shtresës së varfër me asistencë sociale, një zonë buxhetore që mbështet familjet në pamundësi ekonomike. Krahasimi i mbulimit të varfërve me ndihmë ekonomike është bërë për periudhën e para pandemisë, por inflacioni i lartë dhe indeksimet e ulta të pensionistëve mund të kenë përkeqësuar më tej këtë tregues, tregon Banka Botërore. Ngjarjet pas pandemisë dhe luftës në Ukrainë kanë përkeqësuar më tej të ardhurat e pensionistëve dhe të varfërve. Shumica e tyre jetojnë në varfëri për shkak të pagesave të ulta. Kriteret për të përfituar ndihmë ekonomike në të gjithë Ballkanin Perëndimor lidhen kryesisht me masa kategorike, të tilla si prania e fëmijëve në familje, statusi i varfërisë, por jo për statusin aktual të mirëqenies. Rezultati këtij targetimi kategorik ka prodhuar financime të ulta për ndihmën sociale në të gjithë Ballkanin Perëndimor sesa në pjesën tjetër të vendeve në zhvillim të Europës dhe Azisë Qendrore, duke i lënë njerëzit e varfër të prekshëm ndaj goditjeve. Ribalancimi i shpenzimeve sociale e orientuar nga niveli i varfërisë dhe shërbimet e lidhura me politikat e punësimit janë kriteret për të reduktuar në mënyrë efektive varfërinë dhe përmirësimin e kushteve të jetesës. Kryeministra serbe Ana Brnabić ka vazhduar të merret me ambasadën gjermane në Kosovë duke reaguar një shkrim të faqes zyrtare në Twitter të këtij misioni diplomatik. Edhe pse në atë shkrim kërkoi të zbatohet asociacioni i komunave serbe dhe ankesi i Ohrit, kjo nuk e ka ndaluar serbën që të reagojë duke përmendur një marrëveshje tjetër të nënshkruar para 10 viteve. Zyrtarët serb kohët e fundit dukës janë të obsesionuar me postimet e ambasadës gjermane në Kosovë duke komentuar çdo shkrim të saj. Ky tweet nga ambasada gjermane në Kosovë është një provë se BE-ja nuk ishte ndërmend të zbatonte kurrë marrëveshjen e Brukselit, të cilat ata ndërmjetësuan dhe e nënshkruan si garantues të saj. Tani 10 vjet më vonë, edhe pse Prishtina nuk ka zbatuar asnjë gërm të saj, ato është përblyen bujarisht. Askush nuk mund t'i sajonte këtë gjëra, shkruan Brnabić. Në shkrimin e tij, ambasadori gjermanisë në Kosovë, Jörn Roth, ka thënë se pas liberalizimit të vizave, ky akt i Komitetit të Ministrave e ofron Kosovën edhe më afër familjes evropiane. Por deri tani antarësimi i plot ka kërkuar zbatimin e marrëveshjes së Ohrit duke përfshirë dhe implementimin e asociacionit të... Me sa duket të trëmbur nga ndonjë bojkot eventual i marrëveshjes së Brukselit dhe Ohrit pas zhvillimeve të zgjedhjeve në komunat me shumicë serbe dhe hapjes së rrugës për antarësimin në Kije, ambasadori amerikan në Beograd ka takuar kryediplomatin serbi Vice Dačić. Sipas mediave serbe që përcjellin komunikatën e MPJ-s së Serbisë, Dačić ka deklaruar gjatë takimit se Serbia është e përkushtuar për dialog politik, si dhe për forcimin e marrëdhënieve ekonomike dypalëshe me SBA-t, por është e interesuar dhe për bashkëpunim në të gjitha fushat e tjera ku ka potencial dhe nuk është frytzuar në mënyra adekuate. Siç njoftohet, ai ka theksuar përkushtimin e Serbisë për zhvillimin e bashkëpunimit rajonal, duke shtuar se ruajtja e paqes dhe stabiliteti mbeten një nga prioritetet kryesore. Hildë Dačić u pajtuan se vazhdimi i dialogut me Kosovën është mënyra e vetme që do të sjellë rezultate konkrete, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Jashtme serbe. Ministri për Komunitetet dhe Kthim Nenad Rašić ka thënë se është i kënaqur që zgjedhjet e 23 prillit në 4 komuna në veri të vendit kaluan pa incidente. Në një prononcim për mediat ai tha se këto zgjedhje janë legale, ndërkohë që theksoi se procesi ka kaluar pa incidente. Ndoshta mund të thoni se nuk ka legjitimitet, por ka legalitet. Legaliteti në këtë rast është arritur, e legjitimiteti gjithmonë do të jetë sfidë, tha Rašić. Sipas rezultateve preliminare të KQZ-s, në Leposavić ka fituar kandidati nga Lëvizja Vendvendosje me 100 vota. Në Zubin Patok fituesi është nga Partia Demokratike e Kosovës me 196 vota, në Zveçan nga Partia Demokratike e Kosovës me 114 vota, kurse në Mitrovicë të Veriut fituesi është nga Lëvizja Vetëvendosje me 519 vota.